Shkolla nëntëvjeçare Shaqim Azreku është një nga ambientet e përcaktuar për të votuar ditën e sotme. Në këtë qendër votimi nuk janë regjistruar problematika gjatë paraditjes së kësaj të diele, ndërsa është vënë një pjesëmarrje në rritje orë pasore. Ish-kryetari i Bashkisë së Durrësit Arçile Gorea e ka cilësuar si një ditë të madhe 25 prillin. E ardhmja nuk vjen me mungesa, u shpreh zoti Gorea, duke uruar që prezenca në këtë zgjedhje të jetë sa më pozitive. Kjo është ditë e madhe jo vetëm për qytetin e Durrësit, jo vetëm për gjithë Shqipërinë, por mbar popull. Dita e votimit është ditë e shejtë. Ftesa ime është të dalin të gjithë në votime, të shprehin vullnetin e vet. E ardhmja nuk vjen me mungesa, e ardhmja vjen me prezencë. Dhe unë uroj që prezenca të jetë sa më pozitive.